Pisti fare? Kërkesat në treg për qumshin e Gomaricës ka një rritje goxha të ndjeshme, sidomos muajt e fundit kur është shtuar edhe numri i të prekurve nga koronavirusi. Shtimi i kërkesave ka lidhje me natyrën e vetë këtij produkti si një produkt medicinal, duke ditur që trajton rrugët e frymarrjes, rigjeneron dhe pastron mushkërit, ndihmon në heqjen e kollës, në heqjen e alergjive apo të bronshitit apo të azmës dhe ka një rritje të imunitetit. Po, qumshi i gomaricës do kujdes, do në radhë parë që të krijosh një afrimitet me kafshën, nuk do që të rrish me egërsirë, me shkop, me bërtitur, po do të lëgatosh, të përglelësh. Pastaj edhe mjelja do kujdes ke gjindë që të mos t'ja dëmtosh, që të marrësh qumshin tamam. Qumshi i gomaricës, jo vetëm këtu, gjithandej dihet për efektshmërinë e tij në bukuri. Siç është përdorur edhe më përpara Kleopatra ka përdorur vaskat me qumësh gomarice për trajtimin e lëkurës së saj. Thuhet që